Të gjithë zyrtarët e sektorit publik që nga dhjetori vitit të kaluar kanë marrë pagën më të ulët shkaku i ligjit të ri të pagave. Nga viti ardhshëm, paga do të rikthehen në nivelin paraprak. Ky është vendimi që institucioni më i lartë juridik gjykata kushtetuese ka publikuar gjatë së martës. Gzim Shala nga IKD, thotë se në ligjin e ri të pagave sipas gjykatës janë disa nene që nuk janë në pajtueshmëri me kushtetutën e Kosovës, andaj dhe kërkohet që të ketë ndërhyrje në to. Akt gjykimi në fjalë nuk ka asnjë pasojë në raport me personave apo të kategoritë të zyrtarëve publik që u është ngritur paga, ndërsa i trajton në rastet e personave apo zyrtarëve të cilët i është ulur paga dhe sipas vendimit të gjykatës kushtetuese, të gjithë zyrtarët do të vazhdojnë që të marrin pagat më të larta që kanë pasur, nëse kanë pasur para hyrjes në fuqi të këtij ligji. Pra, i kanë mbrojtur të gjitha kategoritë të cilat janë afektuar negativisht. Shqetësim tjetër në atë periudhë është ulja pagave për dy kategori të rëndësishme, prokurorët dhe gjyqtarët. Ish-kryetari i Gjykatës Supreme Fejzullah Hasani thotë se nëse kjo do të ndodhte, do të rikthehej periudha disa viteve më parë. Sistemi i drejtësisë me vite ka qenë në pasdore dhe pagat kanë qenë në aq të ulta sa që kanë pas efekte në shkabaderën e kuadrave të mira në sistemin e drejtësisë. Në sistemin gjyqësor dhe prokuriar dhe ikje masive të gjyqtarëve dhe prokurorëve për punë tjera. Mirë po me insistimin e Amerikanëve, është ndërtuar një norm. Gjykata i kalon po ashtu 6 muaj koku vendit të Kosovës që të rregulloj edhe nenin ku flitet për koeficientin për përvoje në punës. Në ligjin thuhej se përvoja punës ulen nga 0.5% në 0.25% për 15 vite të para të përvojës së punës, dhe kjo ulje sipas kushtetutës sënonte të drejtën në pronë. Vendimin e kushtetutës shumica parlamentare thotë se do ta respektojë, ndonse ka disa pikpyetje. Natyrisht se kuvendi sipas akt gjykimit të plot do të reflektojë në plotësim ndryshimet për ligjin, por prapë po humb elementin në të cilin në sektorin publik nuk duhet të ketë diferencë aq të madhe të pagës më të ulët dhe pagës më të lartë. Ligji për pagat u dërgua në gjykatë kushtetuese nga avokati i popullit në prill të këtij viti. Ligji ishte miratuar në kuvend në dhjetor të 2022-s.